salatu wa salamu ala rasulillah. Falendrimet dhe lavrimet tona i takojn Allahut të madhruar. Paqja dhe bekimet e tij qofshin mbi dërguarin ton të fundit, Muhammedin alayhi salatu wa Me familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Shikues të nderuar, assalamu alaykum wa rahmatullah. Mirë takojm përsëri në emisionin ton të radhës në kërkim të adhurimit. Në emisionin e kaluar kemi bërë një prezantim të përgjithshëm, e cila i cili prezantim na ka shërbyer si hyrje në këtë udhëtim ton në kërkim të adhurimit. Kemi treguar se ne si krijesa kemi obligimin ndaj Zotit, apo me një fjalë tjetër, Zoti si krijues ka të drejtat e tij te krijesat e tij. Ne kemi bërë një lidhje mes respektimit të të drejtave të njerëzve në mëzvete dhe respektimit të të drejtave të zotit apo obligimeve të kriesave që i kanë dhe i zotit e tyre. Pastaj, kemi sëruar se nuk mi aftën të ndalemi të ky stacion, do të thëtë që të kuptojmë se kemi obligime në dhe i zotit, por duhet vazhduar u thimin dherë në njohjen e këtyre obligimeve dhe të drejtave të zotit që i ka të këni. Mirë po, kjo njohje e këtyre të drejtave nuk guxon të buroj nga dëshirat tona, nuk guxoj të buroj nga teke dhe qefe dhe epshe tona, mirë po kjo e ka vetëm një burim. Burimi i njohjes së të drejtave të Zotit, respektivisht obligimeve tona ndaj Allahut të madhruar, është vetëm fjala e Allahut. Dhe atë që Zoti na e ka bërë të obliguar, ajo mbetet e obliguar dhe ajo ja të cilën Zotin e ka ndaluar, mua ajo ja na mbetet e ndaluar dhe nuk ka drejt askush pavarësisht dituris, pozitës, autoritetit që e ka tek ne, nuk ka drejt askush që të na përcaktojë ndonjë obligim që kemi ndaj Zotit e që në realitet Zotit në kaliruar prej ti edhe në anën tjetër. Nuk ka të dritë asë kush që të në liran nga ndë një obligim që kemi ndaj Zotit nëse Zotit i madhruar në ka obliguar me te. Dhe kjo është shumë e qartë dhe kështu duhet të mbetet që adhurimi i Zotit, respektimi të drejtave të Tij të bëhet përmes fjalëve të Tij. Gjithashtu në fund kemi përfunduar emision e kaluar me disa pytje për të slatë kemi përmtuar se do të flasim më gjersisht në emisionin ton të radhës. Kemi pyëtur se qka në lidh me Zotin? qëfar i karakterizan raporte tona me Zotin e Madhuar. Bi qëka ndërton këtu raporte? Si i përjetojnë dhe si i manifestojnë njerëzit sëtë këto raporte me Zotin e tyre. Kjo ka qenë ajo ku kemi ndalur në emision e kaluar. E sëtë vazhdoj me uthimin ton në kërkim të adhurimit me lehen e Zotit të madhruar njerëzit dhe kuptimet e tyre në lidhe me këto raporte. Para se të flasë për në të shmërin e raporteve të njeriut me Zotin, dëshërëj që të bëj një hyre duke përmendur realitetin e sëtshëm të raporteve të njerëzve me Zotin e manuar. Njerëzit bashkohor, njerëzit e sëtshëm, si i manifestojnë raport e, tyre me Allahun e madhnuar. Pa të se këto raporte janë të manifestuara në mënyrat të ndryshme. Gjdo kush i manifestojnë konform bindjeve të tyre të ti, konform qefeve, tekeve të ti e kështu më radhë. Kështu që disa njerëz mendojnë se lidhja e vetme që egziston me styrë dhe me zotë të tyre është se a ka kryuar. E pranojnë këtë. Aja që në lidhë me zotin është se a i në ka kryuar. Për të, iksaj, kam asgjë. Prandaj, të i kësaj, nuk ka ma zgjë. Pra ndaj, të tilet i gjëjmë zakonisht, dhe i ndëgjojmë duke thënë se unë jam i lirë, jetoj si të dua, unë bëj që ka të dua, nuk ka mundësi të më obligon me dheqë që unë nuk e shëtë obliguar, nuk ka mundësi dikusht më ndalën një gjë që unë nuk është të ndaluar. Andaj, ata e shojnë se nuk i obligon në raport me Zotin asë gjë. Janë të lirë të vendosin se qka do të japin Zotit dhe qka do të japin të tjerëve. Për këtë arsua, e vetë një lidhe që i lidhë këta njerëz me Zotin është konfirmimi dhe pohimi i tyre se aje është kryu si jonë. Për të i kësaj, nuk ka dhe tjetër. Disat të tjerë i gjem duke e te i kaluar këtë fazë. Thojnë se Zotin e ka kryuar, Zotin është furnizu si jonë, ne kemi obligimin dhe i ti, mirë po këtë mbeten. E pranojnë se kanë obligimin dhe i Zotit, e pranojnë se Zotin ka të drejta, të këta, mirë po nëse e shikëm gjendin faktike, të aspektit praktik të këta njerës, do të shojmë se nuk përpusët me pohimet teorike që dalin nga ata. Disa të tjerë, vazhdojnë për të kësaj, duke e adhuruar Zotin. Duke i kryrë obligimen dhe i Zotit mirë po në mënyrë selektive. Zidin atë që u përshtatët, ndërsa lejnë atë që nuk u përshtatët, pasta i pranon atë që u amër mendja se është e saktë, e vërtet, refuzojnë atë që nuk përputët me logjikën e tyre e kështë të mëradhë. Do të tëtë, pranonin se Zotit ka të drejta, pranojnë se duhet adhuruar Zotin, pranojnë se kemi obligime ndaj Zotit, mirë po, tërë e bëjnë në mënyrë shumë selektive. Nisa të tjerë, selektiviteti i tyre te i kalan obligimet, sa që kalan edhe në kohë. Andaj, këta selektojnë edhe kohën, ka kohëra të saktuara, kur këta njerëz ndije në, në vetën se kanë obligim ndaj Zotit, dhe ka kohëra kur absolutisht nuk i lidh me Zotin as një obligim. Prandaj, ndaj, ta shimi në muaj në Ramazanit dhe gjem një ndryshim të kënjerëzit në raport me Zotin. Nuk janë të gjithë të njëjtë si kur para Ramazanit, si kur në apo gjatë Ramazanit. Gjatë Ramazanit gjem një gëtishmëri më të madhe, gjem një pajtim më të madhe mes nesh edhe Zotit. Mirë po, këj këthim ka Zotit. Ky respektim i këtyre të drejtave të Zotit, ky angazhim për të kryer obligimin ndaj Zotit është sezonal. I takon sezonit të Ramazanit. Pas sa të kalon ky sezon, automatikisht kthehen në gjendjen faktike që kanë qenë para kohës së Ramazanit. Ky është një formë kuptimi të raporteve, kështu ata i kanë kuptuar se me Zotin na lidh Ramazani. Nëse jashtë Ramazanit duhet të jemi të lidhur dikun tjetër, duhet që a dhurim ion tjet i përkushtuar dikun tjetër e kështu me radhëm. Normalisht, ka preashtime, ka të atil të cilët mundon të i bindin urdhënve të Zotit, mundon të i respektojnë të drejtet e Zotit në Ramazan edhe jashtë Ramazanit. Ata nuk bëjnë qase selektive dhe obligimeve të Zotit, mirë po ata mundohen që gjithësën që uvijen nga Zotit ta kryen në mënyrën më të mirë të mundshme, ashtu si kurse i ka hije një një riu të ja kushton obligimin e ti i zotit e ti. Në përgjësi, këto janë obligimet e njerëzve, ose këto janë qasit e njerëzve, ndaj raporteve që i kanë me zotin. Allahu i madhruar i din këto qasje, dhe këto nuk janë të reja, nuk janë që vetëm njerëz e sëtë shumë kështu silin me Zotin. Ne gjejmë në fjalët e Allahut të shkruar edhe më herët se ka pas njerëz të cilët kanë pasur çështje të ndryshme dhe kuptime të ndryshme në lidhjen e tyre me Zotin e tyre. Sa për ilustrim do të përmendi një ajet kur anor, ku Zoti përmend disa njerëz të cilët i kishin keqkuptuar këto raporte, të cilët kanë menduar se ajo që i lidh njerëzit me Zotin nuk e te i kalan nuk e te i kalan interesin e kësaj bote andaj e kanë matur gjitha obligim që i kanë krymë dhe Zotit me reflektimin pozitiv në interesit e tyjë të kësaj bote apo e kanë shpërfil obligimin dhe Zotit nëse ajo obligim ka reflektuar negativisht në interesat dhe dobit e tyre në jetën e kësaj e kësaj bote. Zoti i madhruar në Kur'anin famlar thot: "Wa min an-nasi man ya'budu Allaha 'ala harf." Ka për njerëzve të atill të cilët e adhurojnë Allahun me mëdyshje. Nëse e godendo një emir, qëtësot. Po nëse e godën dhe një pakëndshme, a i këthet në ftyrën e vetë të vërtet, të më pashme. A i ka humbur këtë dhe jetën tjetër, e kjo është dështimi i qartë. A i në vend të Allahut lutë atë që nuk mund të i bëj asë dobi e asë dëm. Edhe kjo është a jo humbja pa mbarim. Lutë atë që dëmin e ti e ka më afër se dobin e ti. dobin e ti sa në e shok i këtë qenë këtë do të i thëtë ditën e kiametit. Ata të cilët të besuan dhe bën vepra të mira, Allahu do të i vejnë e gjennete. Në të cilën rjedhin lumejnë, s'ka dyshim Allahu punën atë që dëshiran. Në fillim të këtyre verseteve kuranore, në fillim të këtyre ajeteve, Allahu në fletë për një kategori njerëzisht të cilët në këtë mënyrë i këshin kuptuar raportet e tyre me Zotin e madhnuar. Qëka në thotë Zotin për ta? Ka për njerëzve të cilët kanë besuar në Zotin, ka për njerëzve të cilët e adhurojnë Zotin, ka për njerëzve të cilët i kryen obligime në daj Zotit, mirë po kjo kryurje, kjo, oblig, kjo kryurje këtyre obligimeve, kjo respektim i këtyre të drejtave, nuk buran nga bindja dhe kuptimi i drejt i raportëve që i kanë me Zotin, mirë po është i luhatshëm. është i luhatshëm. Andaj ata sa herë ti çosën ndonjë obligim të Zotit, sa herë dëshirojnë ta kryejnë ndonjë obligim që kanë ndaj Allahut të Madhruar, ata shikojnë reflektimin e këtij obligimi në jetën e tyre të, të përditshme. Fa in asabahu khairun itma an bih. Nëse reflektohet pozitivisht, që kanë me kuptan reflektohet pozitivisht? Nëse, duke e kry një obligim të Allahut, i shtohet pasuria, që të sotë dhe thëtë so fe e mirë qenë ka islami, dhe të sotë so mirë qenë ka me qenë musliman, prej që i kanë filluar të falem, më shtohet pasuria, prej që i kanë filluar të akry këtë obligim të zotit, jam shëndash, prej që i kanë filluar të jem në raport të mirë me zotit dhe të interesohen për të drejtet e ti të kun, familja i me është rahat, a e kështë të adhuran zotit. Ndërsa nëse, nëse, kryrja obligime me ndaj Zotit, respektimi i të drejtave të ti, i reflektohet negativisht, qovë kjo dhe përkosisht në jetën e ti të përdishme, si kur vje fjala, ka filluar të interesohet për fejnë e Zotit, ka filluar të kry një obligim nga obligimet e Zotit, dhe në atë moment ndodhë që i vdes djali, thët, kjo fejtë spas ka dobi, thët, spas ka hajrë, në këtë punë që unë ti kryo obligimin ndaj Zotit. Po sa fillova të intereson për këtë punë, jam vdesh djali, jam vdesh baba. Ose filloi puna të më shkon mbrapsht, nuk po më shkojm punë të mirë. Andaj e lën këtë punë atë. A është kjo që duhet të përdor si kriter për të përcaktuar raportet tona me Allahun? A duhet të jetë reflektimi i kryes e këtyre obligimeve në jetën tonë të, të përdishme, përcaktus i vërdimit të këshe rruga, apo është diçka krejt tjetër që i përcakton në raportet tona me Allahun e madhnuar. Kjo është më nënsi që të dim, dhe këtë duhet shumë bukur të adefinojmë dhe të jemi shumë të bindur në te nga se nga kjo në varet pastaj usimi jon në vijem. Prandaj, në bas të fjale sa Allahut ku u përshkrua një kategorie njerëzve, kuptojmë se në bas të kuptimi të raporteve që në lidhë me Zotin, reflektohet pastaj edhe ga dishmëria jonë për t'i kry obligime që i kemë dajti. Nëse kuptimi jonë i raporteve me Zotin, është i natyres, sa atyre që Zotin tha për ta, sa ata janë të gashëm t'i kry në obligime në daj Zotit, sa ata janë të gashëm t'i respektojnë të drejtat e Zotit, nëse ky veprim, nëse ky kthim ka Zoti, u garanton mirëqenien jetë në jetën e kësaj bote, u garanton pasunin, u ashton atyre, u garanton pozitën, u garanton shëndetin, ata janë të gatshëm të vazhdojnë këtë rrugë. Nëse ndodh e kundërta, që kryerja këtyre obligimeve, respektimi të drejtave të Zotit, nëse ndodh që të reflektohet negativisht në jetën e tyre personale apo familjare, duke i vdekur dikush i afërt, duke humbur në ndonjë tregti, duke u paksu pasunia, duke godit këtë ndonjë smundje, nëse kështu reflektohet, atëra ata atër atër nuk janë të gatshëm në këtë mënyrë të vazhdojnë adhurimin e tyre ndaj Zotit. Do të me një fjalë, ata dëshojnë të kenë një marrëveshje interesit për kashum me këtë botë me Zotin e tyre. Po thuaj se gjuha e tyre të thotë Zotit e tyre, o Zot, të adhurojmë i respektojmë të drejtet e tuja, i krymë obligime që i kemë teje, nëse shohim se kjo po na sill dobi në do këtë botë. Nëse ndodhe kundërta, atëherë ne nuk jemi të gatshëm të kryjmë këtë obligime që i kemi ne ndaj ndaj teje. Në bazë të kësaj kuptojmë se njohja e qelluar e natyrshmërisë së raporteve tona me Zotin reflekton pastaj praktikë të dobishme, kryet e obligimeve ndaj Allahut të Madhruar defekti i shfaqur në fazën e parë do të reflektohet domosdoshmë edhe në fazat vijuese të rrugtimit tonë në kërkim të, të adhurimit. Prandaj, cilat janë raportet që na lidhin me Allahun? Natyrshmëria e këtyre raporteve të krijesave me Zotin e tyre sipas fjalëve të Allahut, nga se sipas fjalëve të njerëzve kuptuam si është Si kanë dëshin njerës t'i kuptojnë këto raporte me Zotin, si i manifestojnë ata këto raporte e kuptuam. Tash në mbetë që të kalojmë të kajet tjetra, të kuptojmë raportet e Allahut nga fjallet e Allahut. Nëse jemi të bindur se Zotin është kryuës i jonë, jemi të bindur se Zotin është furnizuës i jonë, jemi të bindur se gjithësën është në dorën e ti, jemi të bindur se nuk ndodh asë gjë në këtë botë pos me lejen e ti. Atëhere, edhe si pas argumenteve të fes, edhe si pas fjallëve të Allahut, par, edhe si pas argumenteve logike, do të në del një rezultat. Aja është se raportet tona me Zotin, karakterizohen me varshmëri dhe nevoj të vazhdushme që kemi për Zotin. Me një fjalë, nëse bëjmë një bashkim me së fjalëve të Allahut dhe asaj që ne jemi të bindu në te, që logikisht e kuptojmë se është e tilë, nëse bëjmë një përzirje me këtyre dyave, atër do mëzda do të nadelë se raportet tona karakterizohen me varshmëri, ne jemi të mvarëm pe i Zotit, nuk mund tjetojmë pa te, Ne jemi rabrit e ti e aje është zoti jonë. Nëse kjo është titulli, nëse kjo është titulli i raportëve tona me zotin, atër padushim se kjo titull do t'i then bët kuptimet e përmendrën më me herët. Do t'i then ato që i cekën më herët, se njeriu pranan të adhuron zotin nëse ka interes për ti. Nga e sa e kuptan, se përmendrën më herët, pamë vërgjës asaj që i ndodh njëriju të njët në kësaj bote, a i ka nëvej për Zotë dhe ti. Nga se edhe aja pak e mirë që i ndodh, apo aja e kegjë që në algorë për ti, është reflektim i mëshirës së Zotë dhe ti, e asesin nuk boran nga nga njëriju. Allahu i madruar në Kur'an, thot, ja e juhën nësë, entëmul fukara u ilëllah, O ju njerëz, Zoti i drejtohet të gjithë njerëzve, o ju njerëz. O ju krijesat e mia, të gjithë ju jeni të nevojshëm për Zotin. Jeni fukare, jeni të varfër për Zotin. Ju vetvetiu nuk mund të mbijetoni, nuk mund të qëndroni, nuk mund të jetoni. Prandaj Kryrja obligimeve ndaj Allahut nuk bën të lidhet me këto interesa, nga se i kryjm obligimet apo nuk i kryjm obligimet, ne do të mbetemi përsi të mvarun nga Zoti, nga se kjo në lidhë neve me Zotin, e jo tjetra. Jo që të mendojmë se nëse i krymë obligimin dhe i Zotit, Zotit do të nësilë të mira. E nëse nuk i krymë këto, atër panvarsomi pe i Zotit, e atër në vetë fitojmë. Gabim është kjo. I krymë obligimin dhe Allahut, apo nuk i krymë obligimin dhe Allahut, përsi të mira të vinë vetëm nga Allahu. Kështu do të kuptuar të raporte. Kështu do të kuptuar këto raporte, nga se kjo është në të shmëria këtyre raporteve. Në hadithin që të rësmeton e budherri, një nga shokët e Muhammedit Alehi Salam, kuptohet qartas vashmëria jo ndaj Zotit. Në këtë hadith, Zotit i madhruar thatë, O, robrit e mi, të gjithë ju jeni të devijuar, të gjithë ju jeni të paracitur rezikur për humbje, pos ati që unë e uzoj. Andaj, kërkën e uzimin nga unë, do të ju uzoj. O, robrit e mi, të gjithë ju jeni të uritur, të pangopur, pos atë që unë e ngopi, pos atë që unë i ashuaj urin dhe etin, andaj kërkën e ushtimin nga unë, do të ajap juve atë. O, robrit e mi, të gjithë ju jeni të zhveshur, të zbathur, pos ati që unë e kam veshur, andaj kërkonën nga unë këtë, o robrit e mi, si kur të gjithë ju, të parët e juaj dhe të fundit, nga njerëzit dhe nga gjenet, të gjithë të ngriteni në nivelin e njëriut më të devatë shumë nga ju, kjo asësi nuk do të shtoj asë gjë në pushtetin tim. Mirë po, edhe në qofë se të gjithë jo, të parë dhe të fundit, nga njerëzit dhe nga gjinët, të gjithë, bini në nivelin e njeriut më më katar nga ju, kjo nuk do të paksoj asë gjën nga pushteti im. E tëra që veprani, jenë veprët e juaja që unë imbledhi dhe do të balafaqoheni me to. Andaj, ai i cili gjenë mirë, le leta falëndërën zotin e ti dërso a i cilë si e gjenë të kundërtën, tënë, mështë ta qërtoj askend, po së vetës e ti. Në këtë fjalë të Zotit, gjejmë nevojën tonë për Zotit. Gjdo njëri e kërkon të vërtetën, gjdo njëri të dëshën të jetë në të vërtetën, mos tjetë i lajthitur, mos tjetë i përudhur, mos tjetë i manipuluar nga qarqët të ndryshme, dëshiran që tjetë në të vërtetën, nga nuk kemi shumë jeta. Një jetë e kemi, andaj nuk kemi mundësi që të bëjmë eksperimente dhe të, proj, të bëjmë prova. Me një jetë të projmë të jemi si kurse ka dëshirë dikosh, e pastaj me një jetë të projmë të jemi si kurse ka dëshirë dikosh, e pastaj me një jetë të projmë të jemi si kurse kemi dëshirë ne në fond të fundit për vetën tonë, e kështë më radhë. Po të keshëm më shumë jeta, do të keshë të hapsirë, do të keshë të mundësi për eksperimente, do të keshë të mundësi për të bë provat, Mirë, po nuk kemi mundësi të kemi më shumë se një jetë. Prandaj, pasi që e kemi vetëm një jetë, e kemi vetëm një shansë dhe një mundësi, duhet që mos të adjegim me eksperimente. A dëshuim uzim, jemi të më varën këtë uzim për i Zotit. Nuk buran uzimi nga askosh, nuk buran e vërteta nga askosh, pas nga Zotit, dhe pastaj nga ata që fillasin, me autorizimin nga Zoti, me fjalët e tij dhe me të vërtetën që buran nga Zoti. Gjithashtu të gjithë ne jemi të uritur. Të gjithë ne nuk kemi mundësi që të furnizohemi, nuk kemi mundësi që të ngopemi, nuk kemi mundësi që të shuojmë etjen pas nëse na vjen furnizimi nga Zoti. Këtë ne e dim. Andaj të varur nga Zoti në këtë aspekt. Kush e sjell furnizimin? Kush e sjell shiun kur tha të thaat toka? Kush e ngjall tokën? Kush bën që të del gruri e misri? E begatit të tjera të shumta nga toka. Kush? Zoti. Po të mbetej gruri i varur nga bujku, a do të ngreni në buk ndonjëherë? Kur? Ka se bujku e hudh farën e mbulan me dhe dhe pastaj as nuk çan kokën se çka po ndodh në rrë. Vazhdon punët e tij, vazhdon angazhimet e tij, vazhdon gjumin e tij, vazhdon pushimin e tij e kështu me radh. Kush kujdeset që ajo kokër gruri në rrë të mbetet e gjallë dhe del pastaj fryt për njerëzit? Zoti. Zoti i madhuar. Ne jemi të varur nga ai. Kur jemi të etur, kush na shon etjen? Kush e zbret shiun pe qillit? Kush bën që pasi që janë tharë shtretrit e lumejve të vazhdo njëta për sritë e kata, kush zoti? Përgjigja edhe jona, në të gjitha këto dëtë jetë zoti. Kush në kanë vesh? Tesha që i kemi, i kemi nga pambuku, nga leshi, e nga material të ndryshme. Kush e kryan këtë pambuk? Kush e kryan këtë lesh? Kush e kryan këtë e atë që ne pastaj të mbulojmë të metat tona, të mbulojmë pjesët e tërpshme tona me të kush, Zotë i madhnuar ato. Do të tëtë, në të gjitha jemi të nëvaron për i Zotit, nuk kej mundësi as të ngopemi, e as të uzohemi, e as të ashojemi etjen, e as të veshemi, e as të jetojmë, pa Zotin e madhnuar. Po nuk kej mundësi as të zhvillohemi në bërët e nënës, pa Zotin e madhnuar. Kush kujdeset për fëmijën në barku në nënës? Kush bën që gjdo fazë e zhvillimit të fëmijës të shkon normal? Kush? Mjeku? Pa dushim se jo. Mjeku për cil i paj nuk vendos, nuk ka mundësi mjeku, e asë në kush tjetër pas mjekut, asë baba i fmiut, por asë nëna, që shumë e mshishme për fmiun, nuk ka mundësi, që dë vendosë në barkun e saj, të këthmiu i saj, dë vendosë a një thua. Nëse këti thmiu i mungon një thua, nuk ka mundësi që nëna të intervenan nga jasht, apo baba, apo ndërkush tjetër, që nga jasht tja vendosin fëmijës së tyre një thua të thjesht, e më stazin për dheqë më tepër. Kushe u shqenë fëmiu në barkun e nënës? Zote i madnuar. Andaj, njerëzit sa do që të mendojnë se si janë të lirë, sa do që të mendojnë se si janë të menqër, sa do që të mendojnë se si kanë përparuar, sa do që të mendojnë se si e kanë sunduar këtë botë, e kanë nën udheqën e tyre, e kanë nën kontrolën e tyre, kjo as pak nuk e më faktin se mbesim të mvarun nga zoti. Nëse njerëzit, kur të ndalet shiu, sa do që ka përparuar shkenca sa do që kanë esë njërës për para, a kanë mundësi që përveç qëllit nga dikun të të tërë të asilin shion, nuk kanë mundësi Nuk kanë mundësi asesi. A kanë mundësi njërzit që farën nga e cila kriot njëriu të panvarsohen nga ajo dhe të kriot një njëri, një foshnje, nga dishtë tjetër, nga fara e mashklit dhe fara e femnës, si kurse ka caktuar për këtë zoti, nuk kanë mundësi. Nuk kanë mundësi. Prandaj, aja që la i karakterizon raportet tona me Allah në manuar është nevoja jonë e vazhdushme për te. Ne kemi nevoj për te vazhdimisht, vazhdimisht, gjithmonë, dhe nuk anulohet, nuk largohet nevoja jonë për Allah në manuar në asë një qastë. E pranuam në këtë, apo nuk e pranuam. I zbatuam në obligimin dhe i Zotit, apo nuk i zbatuam në këtë obligime. E, Pse vjen furnizimi e pse vjen shëndeti edhe tek ata që nuk e adhruen Allah në manuar, nuk është kjo përshka kësa ata e në pënvarsuar, nuk është kjo përshka kësa ata kanë gjetë një zot tjetër, apo kanë gjetë dish tjetër që përveç zotit i furnizon, që përveç zotit i usilë shëndet, Jo, mi për kjo është përshka kësa zotit është i shërshëmë. Për këtë arsuja. Psa Allahu aza o gjellë për kunder veprimeve tona, për kunder qasive tona ndaj ti, për kunder shkelive tona të vazhdush me ndaj obligimeve që i kemi ndaj ti, për kunder shpërfileve të pandër prera, të mos respektimit të të drejtave të zotit, për kunder gjithë kësaj, për kunder rebelimit, për kunder ndjenisë djene se që i kemi, që i ndim nga njere vetë e kemi bërë, vetë mundëmi, për kunder të kësaj, zotit nuk në lenë. Edhe pse ne e lejmë atë, edhe pse ne nuk i kthehemi ati, edhe pse ne ja kthejmë shpinë në ati nga njëherë, aja është i këthyre vazhdimisht ka hna. Për shfar arsuje, nga se ne jemi kriesit e ti, dhe mshire e Allahu të refuzan një këthim nga kriesit e ti. Do të tëtë që Allahu Azogjel mas të këthet nga kriesit e ti. Po, ndodhë nga njëre që të këtë thasira. Po, ndodhë nga njëre që të kemi sprova. Ndodhë që të sprovohemi në shëndet, të sprovohemi në pasuri, të sprovohemi në familje, mi po të gjitha këtu a e dini pëse ndodhin, jo pëse zot i ka je dorë për neve, a se si, kjo është keq kuptim i raporteve tona me te. Mirë po për përshka këse zot i dëshirën të na qenë disa sinjale nga njere se, o, oh, robrit e mi, a dini se, ka mundësi që gjithë mund tjetë kështu, andaj këthe unit e këzotit. A edini se, Nëse Zoti dëshon që gjithmonë të jetë thot, kush e sill shiun pas ti? Zoti thot në Kur'an, nëse Zoti dëshon të jetë gjithmonë ditë, kush e sill natën pas ti? Kush? Nëse Zoti don që gjithmonë të jetë natë, kush e sill ditën pas ti? Kush? As kur pas Allahut të mënduar. Andaj nëse na në ndodh ndonjë sprov në jetën tonë, nëse na në ndodh diçka e pakëndshme në jetën tonë, nëse na në ndodh diçka që nuk e kemi dëshirë, mos të reflektohet kjo në shkputin e raporteve tona me Allahun, nga se kjo është keq kuptim i raporteve tona me Allahun, por të reflektohet në të kundërtën në lidhje edhe më të fuqishme, edhe më të madhe me Zotin tonë, nga se ne jemi të varur prej tij, nuk kemi ku të shkojmë, nuk kemi ku të ikim. Prandaj duhet t'i kthejmë Allahut të madhuar, ne jemi të varur prej tij, dhe ne jemi robrit e tij. Prandaj vazhdimisht ne mbesim krijes e tij dhe vazhdimisht ai mbetet Zoti jon. Vazhdimisht ne mbetim të devijuar e vazhdimisht mbetet Zoti ai që na uzon. Vazhdimisht ne mbetemi të uritur e Zoti është ai që na ushqen. Vazhdimisht ne mbesim të përçar e Zoti është ai që na bashkon. Vazhdimisht ne mbesim në probleme e Zoti është ai që na i shëron dhe na në nxjerr nga to vazhdimisht në mbesim në mëkate e Zotit është ai që na fal. Vazhdimisht në mbesim të nevojshëm për Zotin, pa varësisht të gjithave. Varësia jon nga Zoti nuk anulohet dhe nuk shkëputet asnjëherë. Muhammad Ashraful A'ra والعجم خير من يمشي على قدمي باسط المعروف جامعة صاحب الاحسان والكرم u këthyën për sëri për të vazhduar aty ku mbetëm më heret. Sa për të përmbyll vetëm pikën e parë dhe të kalojmë pasaj në pikën e dytë. Përmendëm se pika e parë për me cilës kuptojmë në të shmërin e raportëve tona me Zotin është se ne jemi të nëvarën për ti dhe kemi nevoj të vazhduashme për Zotin e madnuar. Andaj, të raja që e cekëm më heret varshmëria ju ndaj Zotit, pa mundësia e pa varsimit prej ti, të mbeturit tanë gjithmonë dhe përjetësisht rabër e Zotit, duhet që të nëndzisë që të interesojmi për obligime që kemi ndaj ti. Ga njëri i cili, i kuptan të mirat e Zotit, i kuptan se sa so ka vashmëri për i Zotit, nuk duhet që kja të reflektohet negativisht në praktikën e tij. Përkundrazi, duhet që ta dënë Zotin më tepër. Duhet që të ngrihet në shkallën më të lartë të gatishmërisë për të përfilluar obligimet që i kanë ndaj Zotit. Njohja jonë e drejtë e kësaj pike na bën që sa herë të dëgjojmë një fjalë që vjen nga Zoti, sa herë të dëgjojmë një obligim që na vjen nga Zoti, mos të tërket në vesh të shordhur, gazet nuk është fjalë çdo kujt, nuk vjen nga çdo kush por vjen nga ai që nuk kemi mundësi të jetojmë, nuk kemi mundësi të kënaqemi, as të jemi të lumtur, nuk kemi mundësi as çerpikët tan të, të, të mbyllim as të hapim pa lejen e tij. Asgjë nuk kemi pa të, ndërsa me të çdo gjë kemi. Prandaj sikur se kanë thonë disa nga dietarët e mëhershëm, ai i cili e ka fituar Zotin nuk ka humbur asgjë pas kësaj ndërsa ai i cili e ka fituar, ndërsa ai i cili e ka humbur Zotin, nuk ka fituar asgjë pas kësaj. Pika e dytë që ka mundsi të përmendet në këtë emision e që ka të bëjë me natyrshmërinë e raporteve tona me Allahun në mëdhnuar është se ajo e cila i karakterizon raportet tona me Allahun është vazhdimësia dhe përgjegjësia. Që kënë nënkupton kjo? Kënë nënkupton se ku do që të shkosh? Sa do më kata të bësh? Sa do që t'jesh largë zotit tëndë? As njëhere nuk do të shkëputesh nga mundësia e këthimi të kaj. Kjo do lan nga raportet me njerëzit? Mdo dhe që t'jesh në konflikt me diken për njerëzve. Kush do që uftaj edhe mi afer të jëtë? Zoti mos e bëft ndodh që të ndodh një konflikt mes jush. Dhe si pasoi e këtij konflikti, të shkputen marrëdhëniet e ndërsjellta për gjithmonë. Sa herë ka ndodhur fatkeqësisht që nga konflikti, nga kacafytja ndërsjellt mes dy palve, ka ndodhur që kanë jetuar të dy palët me vite të tëra. Mirë, po kur më nuk e në bashku me zveti? kur më nuk kanë dajt bash me zveti, kur më nuk i ja kanë bë halal, nuk i ja kanë fal njëri tjetrit atë që kanë ndodhur me syre. Dhe kjo për njerëz është normal, nga se kështu ti në raport të njerëzve me zveti. Nëse një herë shkputen, është vështirë që të lidhen pastaj, apo edhe nëse lidhen, është vështirë që të jenë sikur se kanë qenë më herët. Mirë po, raportet me Allahun azogjen nuk janë kështut, në raportet me Zotin, ke mundësi që në mënyrën më të egër, në mënyrën më të keqë të shkëputën, dhe të momenti kur ti dëshuram përsëri, ti këthesh ati, Zoti i lidh ato raporte, Zoti i sanan ato defekte, ato dëmtime që i janë shkaktuar në të raporte, po a se nuk kanë dodhur asgjë. Një njëri ka artë e këtërguari të këmuhamedi a.s ka qenë ende i luitor pagan, s'ka besu në Zotin si Zot i vetëm që meriton të adhurohet. Edhe e ka kuptuar se jeta e tij ka shkaktuar defekte në raportin e tij me Zotin. Mirë po, duke mos e njohur, duke mos si informuar drejt për raportet e tij me Allahun Azza xel, ka hezituar vazhdimisht për ti përmirësuar këto raporte. Një dit dhe një ditë ka ardhur tek i dërguari tek Muhamedi sa më i ka thënë O Muhammed nëse un besoj Zotin nëse un hyj në fen Islam nëse un dëshiroj që të harroj të kaluarën çka do të ndodhë me mua Atër shka i ka thonë Muhammed Aysam? A i ka thonë se ti mund të këthesh Allahut mirë po ajo që ke bërë më herët në raport me Zotin do të mbetet vazhdimisht? A i ka thënë Muhammedi Alisam nëse ti këthejhesh Zotit, do të hyshë në të fene ti, kjo është në regullë, mirë po e kaluar ajo të do të ketë peshin e vetë në të raporte, do të ketë ndikimin e vetë në të raporte, a i ka thonë këtë? Asësi. I ka thënë Muhammedi a.s. -Islam, El Islamu je gjubbu ma kabla, hyrja jote në islam, dëshira jote për të përmisu raportet e tua me Allahun, shpërfilja jote vazhdush me të drejteve të Allahut, harohet, fshijet, shlyet përjetësisht, nëse ti vendos ha të hapë shfa të rejë me Zotin. Këtë e në raportet tona me Allahun, kjo është në të shmëria e raportet tona me Allahun, jo pëse ne kështu të kemë dëshirë, po nga se kështu Zotin e ka thënë, nga se Allahu Azogjel, ka dashur që raportet e ti me neve të jenë të ndërtuara në bas të këti kuptim. Do të thotë, sa dhe që të shkosh largë, sa dhe vite të bësh e ke qenë largë obligime me nda i zotit tëndë, mundësia për të këthy, mundësia për të vendosur raportet shkëllqyshme me zotit, raportet të cilat fshin plëtsisht kaluaren, kjo mundësi vazhdimisht është e hapur për ty. Mirë po, kjo nuk do të thotë që të ashtysh regullimin e të një raporteve. Kjo nuk do të thotë që të thuash e pranë që e kanë regull, pasi që mundësia që i në ka o për vazhdimisht, atëherë unë po vazhdoj edhe disa ku, kështu si kurse po jetoj, e pas i këthehem zotit tim. Kjo është në regull mirë, po mundësia është e hapur vetëm sa të jemi gjallë. Nëse ndodhë që të vdesim, nëse ndodhë që të shkëputëm nga kjo botë, atër ajo mundësi shkëputët me shkëputën të nga kjo botë. Dhe mbesim pa u regullu me Zotin, mbesim pa i përmesu raport me Zotin, për shkak se kemi menduar se kemi me tu më gjatë, por në ka befasuar vdekja. Sa so, ka njerë të sëllët kanë pritur të smurin e tyre, në shtratin e vdekjes të vdes e ka vdekur kujdestari. A njihni njerëz të tillë? Unë një shumë gata, besoj që edhe ju njihni shumë gata. Sa ka njerëz që ka pritur ti vdes baba e ka vdekur vetë, Sa ka të atil që kanë prit në shtratin e vdekjes? Të smurin nga smundjet e rënda, nga smundjet e vdekjes pruse kam prit që të vdes gruaja e tij në shtratë e pas të i befasua se ka vdej kur burri. E anë siltas, e rasët e tira të shumëta. Andaj kjo mundësi është e volishme për neve, është e favorshme për neve. Mirë po, duhet pasë kujdes se është e kufizuar, është e limituar, nuk vazhdanë për gjithmon. Kjo është ajo që e cika se raportet tona me Allahun karakterizohen me vazhdimësi, edhe tjetra karakterizohen me përgjithsi se sa do që tjetojmë lërgë Zotit, sa do që mës të ketë prezencë Zotin jetën tonë, sa do që mës të angazhohemi për obligimet tona që i kimin dhe Allahut për sëri, për sëri dhe të dalim para Zotit. Nuk kemi ku të shkojmë, andaj, ajo që është e preferuar të thuhet, si islamit, kër të vdes dikush, është fjale e Allahu që Zotin e kam suar të themi, inna lillahi wa inna i lehi rajon. Ne jemi të Zotit, ne jemi kriesat të Zotit, ne jemi rap të Zotit, dhe të kaj kemi më këthy. Përëndaj, zgjede është dhe njëtë në kësaj bote, mund të zgjedhësh mes kësaj rrugë dhe mes asaj rrugë, nga se këtë zgjede Zotit e Zotin ka dhenë, mund të zgjedhësh mes kësaj rrugë, të qenurit rab i den i Allahut, respektuus i të drejtëve të ti, mes asaj që unë i kryo obligimin dhe Allahut, për mund të jeshtë dhe nga ata që nuk i kryin këto obligime. Mund të jeshtë nga ata të cilët nuk i respektuin të drejtët e Allahut. Kjo është zjedhe e të në këtë botë, nga se Zotë ka dashë që në këtë aspekt të kemi zjedhe. Në disa qështë i Allahut në kalon të zjedhim, e ndisat të tjera nuk në kalen të zjedhim, nuk në kalen të zjedhim në gjurën e lkurës, nuk në kalen të zjedhim vendin ku kemi me lindë, nuk në kalen të zjedhim prindë tanë kush dhe tjenë, a dhe tjenë të varfur apo të pasur, a dhe tjenë me autoritet apo pa autoritet, këtë zotë nuk në kalen të zjedhim, prandaj nuk do të kemi përrisi për këtë, as kush nuk do të pytet para zotit pse ka pas në gjurën e lkurës e zezë, Askush nuk do të pyetet para Zotit pse ngjyra e lkurës i ka qenë e bardh. Askush nuk do të pyetet para Zotit pse ka qenë bir i këtyre prindve, ose pse ka qenë bir i këtij fisi, apo pse ka qenë antar i këtij populli, apo antar i kësaj bashkësie e kështu me radhë. kët nuk kemi zgjedhje këtu. Prandaj në ato çështje që nuk kemi zgjedhje, nuk ka përgjegjësi. Mirpo, a do të nga ata që i kryjm obligimin te Allahu? apo do të jemi nga ata që i shpërfillin këto obligime, zgjidhja na kthehet neve. Zoti na ka lënë që zgjidhim, mirë, por kjo zgjidhje nuk është e palimituar, sikur sa thashë në të parën. Kjo zgjidhje e ka limitin e vet. E limiti i saj i fundit, vija e fundit e kësaj zgjidhje është momenti i fundit i jetës tonë në këtë botë. Posa të përfundon, gjdo kur do të delë para Allahut, do të tjepë lugari për këtë kështu ti janë raportet me Zotin. Dallojnë nga raportet me njerëz. Apo sa njerëz në kësaj bote bëjnë çka do që të bëjnë. Bëjnë krime, bëjnë mizori të më të ndryshme mbi njerëzimin dhe vdesin pa marrë gjykimin e merituar. Ju dini se sa nga këta mizor kanë vdekur dhe nuk e kanë marrë dënimin e merituar edhe për një njëri të vetëm që e kanë vra, e mëstasin për të, të tjerët. Për shkara suje, nga se raportet mes njerëzve kështut janë, ndodh që mes njerëzve i miri të vuan, i miri të gjykuat, ndërsa i keqi për shkak të rëthanave të ndryshme, për shkak të privilegjive të ndryshme që i gëzan të i shpëtan drejtis. Kjo është tek njerëzit, mirë po raportet me Allahon nuk janë kështut. Raportet me Allahon karakterizohen me vazhdimësi në kuptimin e parë se i ka, mirë po karakterizohen edhe me përgjithësi, do t'japim japim llogari para Allahut Azza për tërë atë që Zoti ka kërkuar nga ne. Qoftë për obligimet që kemi pas ndaj tij, qoftë edhe për obligimet që kemi pas ndaj njerëzve në përgjithësi. Dhe në fund do të përmendi edhe të tretën, që përmesoj mund të kuptojmë në të shmërin e raporteve tona me Allahun e manor. Thamë, se raporte tona me Allahun e i karakterizon vërshmëria dhe varfria jonë e vazhdushme për te, i karakterizon vazhdimësia dhe përgjëtsia, dhe treta, i karakterizon lumëturia dhe krenaria. Normal, raportet e njerëzve me zvete nuk janë gjithmon të përsidhura me këtë, për kundë raportet me zotit. Njëtë në kësaj bote, mund të jetë dikush Në lidhje me diken tjetër Në lidhje shumë të ngusht Gjim babë edhe bir Raportet me shtyri janë Prend dhe fmi Mir po nuk do të, të do më Se kjo lidhje me shtyre Kjo raport me shtyre Nënkupton se gjithmon prindi Do tjetë ilumtur dhe krenar Pse ka filanin bir Apo nuk do të se gjithmon nënkuptohet se filani që është bir i dikujt Do të ndije gjithmon ilumtur Dhe gjithmon krenar pse filonin e ka bab. Kjo është relative. Ndodh ti et kështu, po ndodh ti edhe e kundërta. Për dallim nga raportet tona me Allahun e mëndur, gjithmonë, gjithmonë pa përjashtim, raportet me Allahun Azza wa Jall karakterizohen kanë karakter, janë të natyrës së lumëturis dhe kërnaris. Paramendoni njëri që i thuat rab i dinarit, a i paracet këti njeri u kjo pun, kjo e mërtim kënëri, ose i thot, rab i filanës, e adhëran një grua, ose rab i filan artisti, ose rab i filan lojtari, rab i dikuj qërët i nëgjajshëm me te, a është kjo privilegjë dhe ljumëturi për diken, a se sepët. Por nëse thuhet për diken, filoni është rab i zotit, filoni është rab i zotit, Vetë këj emërtim t'inglan t'inglim krenarie në vesh të njerëzve. Vetë këj emërtim pradhan ljumëturi të këtë personi që njët me këtë emër të këtë njerëzit. Rob i Zotit, krenar, i ljumëtur vazhdimisht, nga se ka shpëtuar nga robrit e ndryshme të kësaj bote, ka shpëtuar nga ramja, në nivellet e olta, ka shpëtuar nga degradimi i ti si njeri, dhe është ngritu në gradën e lartë të të qenërit rëb i Allahot të madhruar. Kësë të karakterizohen raportet tona me Allahun dhe kjo që e cikë ka diri më tani, dhe ajo që e këmë cikë në emisione e kaluar, është një hyri e dëmëzda për emisionet tona në vijem. Nuk bën që të harohen, asesi, duhet që në bazë të asaj që kemi thënë më herët të ndërtojmë të ardhmen, të ndërtojmë tërë atë që do ta themi në vijim. Ngase nëse e harrojmë kët, kanë frikë se nuk do të jemi të gatshëm ta pranojmë atë që është në vijim. Mirë po. Nëse kët e kuptojmë sikur se duhet, nëse jetojmë me këto kuptime që deri më tani kemi folur për të atërdomosdo, domosdo, tër ajo që do të vjen në vijim do të jetë shumë e natyrshme të pranohet nga ana jonë. Do të jetë shumë e këndshme dhe vazhdimisht do të prodhon lumturi dhe kënaqësi për tëra që kemi të sikë më herët. Me kaq, shikua së ndërruar, e përfundojmë edhe emisionin e kësaj dite, duke e lutur Allahun e madnuar, që të në mundësën që kemi raporte të kemi raportet e mira me te, të i kryim obligimin dhe i mos tjetë qasja ju në dhe obligimin me të Allahut qasje selektive, qasje sezonale, qasje e interesave të ndryshëm, të ngushtë personal, familjar, shoqëror që nuk të kalojnë vendin edhe kohën e kësaj bote. Mi po të të ndërtuara raportet tona me Allahun mbi ato baza që të i cika më herët, mbi bazën e vërshmërisë dhe vërfrisë, mbi bazën e vërshdimësisë dhe përgjësisë, dhe mbi bazën e kënarisë dhe lumëturisë. Në misionë në ashëm do të vazhdojmë rrugtimin tonë në kërkim të adhurimit, deri atëherë, Zotë i ruajt, mbeci në raportet e mira me te, në pace me Zotin, dhe në pace me rrethin që vjetan. Shihemi në emision në arshëm, Assalamu alaikum wa rahmatullu. <tip>